Arri në 400 numri I të prekurve nga koronavirusi në Shqipëri, 17 raste u zbuluan në 24 orët e fundit, por rritet edhe numri të shëruarve ndërsa bie ndjeshëm numri personave në terapi në 2 spitalet e COVID-19. Kryeministri Rama publikon grafikun e ecurisë së pandemisë, të dhënat tregojnë se piku u arrit në ditët e fundit të marsit dhe Rama shpreh se masat dan rezultatet e duhura, por opozita thotë se numri ulët I testimeve po fsheh realitetin. Kaneti kreu I organizatës botërore të shëndetësisë për Shqipërinë Raul Gonzales deklaron për televizionin Klan se testet duhet të kryen vetëm në rastet e dyshuara. Ai thotë se shifrat flasin për menaxhimin e duhur dhe për ecuritë të mirë të pandemisë. Dhoma Amerikane Tregtisë kërkon qeverisë që pagat e papunësisë të jepen edhe për punonjësit e kompanive të mëdha. Ajo sugjeron që interesat për kredit sovrane të jenë zero dhe që taksat të shtyhen. Rekord viktimash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë e Madhe. Presidenti Trump thotë se jemi në kulmin e pandemisë. Në Itali numri I viktimave në 24 orët e fundit është më I vogël se një ditë më parë. Në mbrëma, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan. Është ora 19:30 do të jemi bashkë për zhvillimet kryesore. Janë 17 raste të reja të cilat janë identifikuar me koronavirus në vendin tonë në 24 orët e fundit, duke çuar në total numrin e personave të cilët janë të infektuar në 400. Ministria e Shëndetësisë tha se këto raste të reja janë shënuar në Tiranë, Elbasan, në Fier dhe në Shkodër. Në anën tjetër, lajmi I mirë është edhe ulja e numrit të personave të cilët janë të shtruar në spitale. E mërkura shënoi sërish rritje të numrit të infektuarve në vendin tonë me 17 raste të reja. Deri në këto momente janë testuar 2989 raste të dyshuara, prej të cilave të konfirmuara me COVID-19 400 raste. Tirana, Fieri, Elbasani dhe Shkodra po regjistrojnë persona të tjerë të infektuar. Harta e të prekurve nga COVID-19 zgjerohet në Tiranë me 9 raste, Elbasan 1 rast, Fier 6 raste dhe Shkodër 1 rast. Por rritja e numrit të infektuarve është shoqëruar me ulje të personave të hospitalizuar. Ndryshe nga e marta ku 74 persona merrnin ndihmë mjekësore në 2 spitalet COVID. Tashmë numri është ulur në 58. Në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 52 të shtruar, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 6 pacientë të shtruar gjithsej. Nga këta 5 në terapi intensive, 1 në pavion, ndërsa 4 pacientë janë të intubuar. Numri të shëruarve ka pësuar rritje, mes tyre janë edhe 5 persona nga personeli mjekësor, 1 mjek dhe 4 infermier. Numri I bluzave të bardha që janë shëruar nga koronavirusi ka arritur në 27. Gjatë 24 orëve të fundit, 23 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke quar numrin e tyre në 154. Deri tani në vendin tonë nga COVID-19 kanë humbur jetën 22 persona. Kryeministri Edi Rama ka publikuar ditën e sotme grafikun e ecurisë së pandemisë në Shqipëri. Sipas të dhënave, piku është arritur në ditët e fundit të marsit dhe Rama shprehet se masat kanë dhënë rezultatet e duhura. Ky është grafiku I të dhënave për gjitha rastet e prekura me COVID-19, që prej datës 8 mars, kur u evidentuan 2 rastet e para në vend, e që për fat mirë rezultojnë të shëruar aktualisht. Për kryeministrin Edi Rama, këto të dhëna janë shumë optimiste, pasi numri I rasteve që ka patur nevojë për të shtruar në spital ka qenë I përballueshëm dhe nuk ka krijuar asnjë kolaps të sistemit shëndetësor, siç ka ndodhur në shumë shtete të tjera. Por këto tregues për kryeministrin janë arritur vetëm fal masave të shumta, e forcës së rezistencës qytetare të shkëlqyer, siç shkruan ai. Ajo që vjet re në këtë grafik është fakti se vendi ynë duket se ka patur pikun e tij të prekurve në datat 27, 28 dhe 29 mars, ku dhe numri të shtruarve në spital ishte më I madh, rreth 75 deri 80 të shtruar, ndërkohë që 10 ditët e fundit ka një rënje të kurbës së të shtruarve, por dhe shtimit të rasteve të shëruara, që për datës 11 mars, kur u shënua viktima e parë me COVID-19 në vend, aktualisht numërohen 22 viktima, pothuajse të gjithë me patologji të tjera shoqëruese, çka ka rënduar gjendjen e tyre shëndetësore të shkaktuar nga koronavirusi, por ndryshe nga vendet e tjera të prekura rënd,
Në vendin tonë, në plot një muaj që nga evidentimi e rastit të parë, nuk ka çdo ditë jetë të humbura, ndërkohë që edhe rastet që kanë patur nevojë për terapi intensive apo për t'u intubuar kanë qenë të pakta. Kryeministri Rama e sheh situatën e rënduar në disa shtete si haraç për vonesat në marrjen e masave, ndërsa rezultatet aktuale në Shqipëri sipas tij tregojnë se janë marrë masat e duhura, por ai kërkon durim, pasi po të vijot me këto shifra, vendi do të dalë fitimtar nga kjo sfidë historike. Partia Demokratike e ka akuzuar ditën e sotme kryeministrin Edi Rama se ka gënjur kur tha se Shqipëria mund të kryejë edhe 2000 teste për COVID-19 brenda një dita. Manastiliu, sa teste kemi konkretisht? A keni një shifër? Janë 2000. Një deklaratë e bërë nga Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu në emisionin Opinion, ku flet për numrin aktual të testeve që ka në dispozicion sistemi shëndetësor, është përdorur nga demokratët si provë, se mungesa e testeve fsheh situatën aktuale të prekurve me COVID-19 në vendin tonë. Numri i vogël i testimeve fsheh përhapjen reale të virusit. Sa me pak testime, aq me pakët mundësia për të izoluar virusin dhe për të ndërprerë zinxhirin e përhapjes së tij. Demokratët kanë këmbgulur sërish të rritet numri i testimeve, pasi vetëm në këtë mënyrë, thonë ata, mund kemi një panoram të qartë të situatës në vend. Ndërkohë Ministri Manastirliu në emisionin Opinion tha se përveç stokut aktual janë lidhur dhe po lidhen çdo ditë kontrata për furnizimin me gjitha kitet e nevojshme për testimet. Por në një intervistë të dhënë për televizionin Klan, kreu i organizatës botërore të shëndetësisë për Shqipërinë thotë se shifrat tregojnë që përballimi i pandemisë është shumë i mirë në vendin tonë. Zoti Raul Gonzales ka sqaruar edhe pozicionin e OBSH-s në lidhje me debatin politik në Shqipëri për numrin e testeve që duhen kryer. Përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Shqipëri, Raul Gonzales, thotë se shifrat e pandemisë tregojnë se Shqipëria është në një situatë të mirë. Teksa komenton e curi në bazë të shifrave në një intervistë për televizionin Klan, ai hedh poshtë zërat se vendi ynë ka vdekshmëri më të lartë se vendet e rajonit. Ecuria në shifra në këtë situatë në të cilën ndodhemi, unë do të thoja që është shumë mirë në Shqipëri. Përse po thuhet që mortaliteti është i lartë? Kjo nuk është e vërtetë. Numri i personave të vdekur në Shqipëri është 22. Kjo do të thotë 7.3 për 1 milion. Greqia ka 7.6 për 1 milion. Slovenia 14, Bosnia 9.4, Serbia 8.7, Maqedonia e Veriut 13. Të mos flasim për Spanjën 297 për 1 milion. Francën 156 apo Italinë 285. Thjesht nuk është e vërtetë. Shqipëria nuk ka mortalitetin më të lartë në rajon. Absolutisht jo. Dua ta përgëzoj qeverinë për masat ekstreme të ndërmarra pasi Shqipëria po e frenon përhapjen e epidemisë. Albania to control the evolution of the epidemic. Por a duhet të bëjë Shqipëria më shumë teste në përpjekje për të identifikuar rastet, çka është ndërruar edhe në një debat politik në vend? Përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë thotë qartësisht jo. Rekomandimi ynë është të testohen rastet e dyshuara. Dihet tashmë nga çdo kush që testet nuk mund të blihen lehtësisht në dyqan. Qeveria shqiptare është e vendishme për numrin e testeve që ka dhe për mënyrën si po i përdor. Po i përdorin për rastet e dyshuara. Po identifikojnë, po i testojnë, po gjurmojnë kontaktet e tyre dhe po izolojnë ata që dalin pozitiv. Duke parë numrin e viktimave apo atyre që janë në terapi intensive, mund të themi që shifrat janë shumë afër realitetit dhe që politika e testimeve ndërmarrë nga qeveria po funksionon. Në media të ndryshme botërore flitet për studime që tregojnë se vendet që kanë aplikuar vaksinën e tuberkulozit, siç është edhe Shqipëria, kanë pasur më pak të infektuar me COVID-19. Por OBSH-n këto pretendime ka nevojë për t'u vërtetuar shkencërisht. Ne nuk e kemi ende një studim të tillë. Disa njerëz kanë vënë re se vendet me proporcione të larta të personave të vaksinuar me vaksinën e tuberkulozit BCG kanë më pak raste, por kjo duhet parë nëse ka ndonjë vijë logjike. Ekspertë ndryshëm mendojnë se në Shqipëri virusi duhet të ketë mbërritur që në janar, ndërsa qytetarë të shumt pretendojnë se e kanë kaluar atë nisur nga simptomat që përshkruhen nga OBSH. Zoti Gonzales thotë se kjo nuk do të mësohet asnjëherë. Ne nuk i kemi këto të dhëna, dhe këto të dhëna nuk do të jenë kurrë në dispozicion. Në intervistën për televizionin Klan, zoti Gonzales u përgjigjet edhe akuzave se OBSH ka dhënë këshilla të gabuara për përdorimin e maskave apo për masat e tjera. Maska duhen përdorur gjerësisht, thot ai, dhe ky ka qenë rekomandimi që në fillim, por së pari ato duhen siguruar për stafin mjekësor, policin, ushtrinë apo punojësit e supermarketeve e më pas për popullsinë. Por ku janë vatrat e infeksionit në Tiranë? Për këtë ka dhënë më shumë detaje shefja e epidemiologjisë Eugen Atomini.
Numri I lartë të infektuarve në Tiranë për eksperten e Task Force-s COVID-19, Eugena Tomini, lidhet me flukset e qytetarëve në tregje. Në një lidhje të drejtë për televizionin Klan, Tomini tha se në Tiranë janë disa vatra të COVID-19. Janë disa vatra infektive në Tiranë, nuk ka transmetim të gjerë komunitar, por janë kryesisht vatra familjare. Kemi tregje të hapura dhe të mbyllura njëkohësisht, të cilat të favorizojnë që kontaktet I kesh akoma më të shpeshta dhe më të ngjeshura. Por ai ka kaluar vendi ynë pikun. Tomini thotë se duhet të presim ende. Duhet theksohet që prezenca e 6 rasteve në ditën e djeshme dhe përsëri 17 raste me një trend të rritur sot signifikon që janë pikërisht këto 2 javë që do të përcaktojnë edhe pikun e epidemisë në Shqipëri. Sipas ekspertëve të shëndetit publik, ulja e numrit të hospitalizuarve lidhet me ecurinë dhe ndjekjen e rasteve edhe nga mjekët e familjes. 90% të prekurve po e kalojnë infeksionin në kushte shtëpie dhe në gjendje të mirë shëndetësore. Ndërkohë, dhoma amerikane e tregtisë ka kërkuar dhënien e pagesës së papunësisë për të gjithë punëtorët, të cilët pushohen nga puna për shkak të situatës së COVID-19. Dhoma amerikane e tregtisë I kërkon qeverisë që në mënyrë të menjëhershme të marrë masa për shpëtimin e bizneseve, edhe pse vendimet mund të jenë të dhimbshme. Në emër të 220 bizneseve antare të dhomës amerikane, pjesa më e madhe e të cilëve janë kompani të mëdha, kreu I kësaj dhome Enjo Jaço I ka dërguar një letër kryeministrit Edi Rama, duke shprehur si nevojë të domosdoshme dhënien e pagesës së papunësisë për punonjësit e pushuar, pavarësisht nëse kanë qenë apo jo të punësuar në firma të mëdha. Paga e papunësisë ka për qëllim të ndihmojë individët, jo kompanitë. Si e tillë përfitimet individuale nuk duhet të lidhen me madhësinë e punëdhënësit. Bazuar në ligjin numër 45/2019 për emergjencat civile, ne rekomandojmë që të gjithë punonjësit. Një tjetër shqetësim që shprehet në letër lidhet edhe me interesat e kredisë që do të merret për dhënien e pagave të garantuara nga shteti. Kredit që do të garantohen nga ky fond duhet të akordohen me norma minimale ose zero, duke marrë parasysh që fondi I garancisë ndihmon institucionet financiare që të ulindjeshëm rrezikun e tyre. Dhoma amerikane e tregtisë rekomandon që vendimet të merren në konsult me grupet e biznesit, ndërsa shprehet se për çështje të rëndësishme gjyqësore të shihet mundësia e zhvillimit të seancave online, ndërsa insiston në shtyrjen e pagesës së taksave që parapaguhen pasi po rëndon financiarisht bizneset, xhiro e të cilave ka rënë ndjeshëm në këtë periudhë për shkak të COVID-19. Kushtet e vendosura nga qeveria e kanë vështirësuar marrjen e kredive për biznesin, ka qenë ky një reagim sot I Partisë Demokratike. Qeveria bën veshën shurth ndaj sipërmarrjeve prodhuese, shitjet e të cilave janë përgjysmuar gjatë muajit mars dhe mbi 70% e tyre kanë paralajmëruar shkurtim masiv të numrit të punonjësve, pasi 1 në 5 biznese nuk ja kanë dalë dot të paguajnë as rrogat e muajit mars. Është koha që Edi Rama të sakrifikojë diçka për të ndihmuar ekonominë që të mos lëngojë nga virusi I papunësisë. Duhen sakrifikuar menjëherë koncesionet dhe PPP-t korruptive. Ministrat e financave të eurozonës kanë dështuar në arritjen e një marrëveshje për një plan që lehtëson ndikimin negativ në ekonomi të masave kundër koronavirus. Për diskutim ushtruan propozime si ofrimi kredive me kushte të favorshme për vende që kanë nevojë si tekrimi një borxhi të përbashkët për gjitha vendet anëtare të Unionit, vetëm se takon kësaj periudhe. Propozimin e dytë mbështeten vende si Italia, Franca, Spanja, Irlanda dhe Luksemburgu. Ideja hasi megjithatë në kundërshtimin e fortë veçanërisht të Holandës. Ministrat e Europian Financave do të mblidhen sërish të njëjtë në përpjekje për të sheshuar dallimet. Edhe pse jemi në një situatë jashtëzakonshme, në Thuman ka nisur puna për shtëpitë e reja pas tërmetit të nëntorit vitit kaluar. Në Thuman, në zonën që u prek më rënd nga tërmeti 26 nëntorit të vitit të shkuar, ku shëmbën krejtësisht 3 pallate, ndërsa 10 banesa individuale u kthyen të papanueshme, ka nisur projekti I rindërtimit. Kryeministri dhe Ministri I rindërtimit ishin në këtë zonë për të parë nga afër nisjen e punimeve. 3400 njësit individuale kryeministër do kenë të shoqëruar edhe infrastrukturën le të themi specifike të tyre rreth banesave. Infrastruktura do të jetë pothuajse e mbaruar në moment që mbarojnë dhe banesat individuale. Do shkojnë paralel si infrastruktura do të deri në lidhje. Në momentin që banesa mbaron, arrivimi infrastrukturës në sjellje me kanalizimin e energjisë elektrike. Kryeministri Rama kërkoi ritme të shpejta të punimeve për t'u përmbajtur premtimit që në fund të muajit dhjetor ata që janë aktualisht në çadra
të mund të marrin çelësat e shtëpive të reja. Pavarësisht se na doli ky armik, tani si bëjmë do të gjithë, besoj, por shumicën e atyre që i kanë shtëpitë individuale do bëjnë shpons ta çojmë me sukses deri për vitin. Do bëjnë shpons do bëjnë për 3 turne, me 4 turne nuk e di. Zonat e tjera të prekbura, ku është planifikuar ndërtimi pallateve dhe ndërtesave individuale, janë përcaktuar veç Durrësit dhe Tiranës dhe në Lezhë dhe në Laç. Do të shohim tani se çfarë ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë e Madhe. Aty ka patur një numër rekord viktimash në 24 orët e fundit. Mbi 1900 të vdekur brenda një dite nga koronavirusi është rekordi global që vendosën Shtetet e Bashkuara në 24 orët e fundit. Një shifër tepër e lartë që e çon numrin total të viktimave në afro 13.000. E lartë është edhe shifra e të infektuarve të rinj që e kanë çuar totalin e të prekurve në mbi 400.000. Shifrat tregojnë se përhapja e koronavirusit në Shtetet e Bashkuara vijon të përshpejtohet në dallim nga një pjesë e vendeve europiane ku situata është e stabilizuar. Për presidentin amerikan Donald Trump këto shifra tregojnë se epidemia ndodhet pranë kulmit dhe shumë shpejt, situata do të vihet nën kontroll. Ai njoftoi se javët e ardhshme në spitalet ku kurohen pacientët me koronavirus do të shtohen mbi 110.000 aparatura që ndihmojnë në furnizimin me oksigjen të mushkrive. Rekord të ri ditor viktimash theu edhe Britania e Madhe në 24 orët e fundit u shënuan 938 të vdekur, afro 7.100 në total. Të infektuarit e të njëjtës periudhë kohore janë mbi 5.400, duke çuar totalin e të prekurve në mbi 60.000. Kryeministri Boris Johnson vijon të jetë në terapi intensive ndërsa gjendja e tij shëndetësore është drejt përmirësimit, siç thanë zëdhënësit. Ai po merr frymë në mënyrë natyrale pa ndihmën e aparaturave. Në 24 orët e fundit u shënuan 575 të vdekur edhe në Spanjë, një rritje e lehtë në krahasim me një ditë më parë, por që megjithatë vijon të tregojë qëndrueshmëri. Spanja numëron në total mbi 14.000 të vdekur, ndërsa të prekurit kanë arritur në afro 147.000. Të tjera shenja pozitive në betejën kundër koronavirusit shfaqe edhe Italia, ku në 24 orët e fundit u shënuan 542 viktima, rreth 60 më pak se një ditë më parë, duke çuar totalin në afro 18.000. Në të njëjtin nivel me të martën janë edhe infektimet e reja, mbi 3.800, ndërsa totali prekurve shkon në mbi 139.000. Në Francë, mbi 40 ushtarë të aeroplanmbajtses bërthamore Charles de Gaulle u vunën mbi kqyre të rrept shëndetësore pasi shfaqen simptomat të ngjashme me koronavirusin. Ndërsa Wuhani, vatra e pandemisë globale, shënoi ditën e parë të heqjes së masave të rënda bllokuese 76 ditore kundër përhapjes së koronavirusit. Udhëtimet me qytetet e tjera u rikthyen dhe mbi 65.000 persona kanë prerë bileta për t'u larguar. I gjithë globi numëron aktualisht mbi 85.000 të vdekur dhe më shumë se 1.4 milion të prekur. Do të lidhem tani me epidemiologen Erta Berberi, e cila ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me mbrëma, do doja të dija fillimisht për ju se kur pritet që ta ketë Amerika pikën maksimale të infektuarve? Përshëndetje. Sipas konsulentit për shëndetësinë të Shtëpisë së Bardhë, Dr. Fauci, i cili ka dhënë një deklaratë para disa orësh, pritet që fundi i kësaj jave dhe fillimi i javës tjetër të shënojnë kulmin e epidemisë. Nga fundi javës tjetër pritet që numri i rasteve të ulet, pasi kjo do të reflektoj masat e shtrënguara në javët e fundit. E kuptoj. Zonja Cenko, ndjes në fakt për mbiemrin. Një tjetër çështje e cila ngjall gjithashtu shumë kurreshtje se takon shifrave të larta që vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për numrin e viktimave është se si po përballohet në spitale kjo situatë. Përveç spitaleve të cilat janë mjaft të avancuara, ka një diferencë nga vendet europiane. Pasi aksesi në sistemin shëndetësor këtu nuk është i njëjtë për të gjitha grupet socioekonomike dhe racore. Pra për ta thënë me fjalë të thjeshta, të gjithë po preken njësoj, por të varfrit nuk kanë të njëjtin akses në sistemin shëndetësor dhe për këtë arsye edhe numri i vdekjeve është shumë i lartë. Përqasja e qytetarëve si po përballojnë atë masat e marra nga qeveria e autoritetet? Më në fund qytetarët janë ndërgjegjësuar, por është pak vonë, duhet të them që është pak vonë, pasi para disa javësh masat absolutisht nuk janë respektuar, ka pasur grumbullime të mëdha njerëzish, edhe tani numri i vdekjeve me sa duket po i frikson të gjithë dhe po i ndjekin masat, por ky respektim i masave, siç e thash, do reflektohet pas disa javësh, pra pasi të kaloj kulmi i epidemisë. Erta Cenko, faleminderit shumë, epidemiologe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë komunikim. Faleminderit, ishit me lajmet e televizionit Klan, ndërsa do të flasim tani për qeverinë italiane. Është akorduar një fond i cili ka shifrën e 400 miliard eurove për të stimuluar ekonominë si pasojë e përballimit të efekteve negative.
400 miliard euro është shumë shtesë që qeveria italiane akordon në ndihmë të ekonomisë për të minimizuar efektet negative që po lën masat e ashpra për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Bëhet fjalë për paketën e dytë të emergjencës të akorduar nga kryeministri Giuseppe Conte në ndihmë të bizneseve të goditura, që çojnë në total 750 miliard euro shumën që u vjet në dispozicion atyre, në formë kredie të butë nëpërmjet bankave. Paketa e parë u aprovua në mesin e muajit mars. Përmes tyre qeveria synon të zbusë kurrjen financiare në ekonominë e tretë më të madhe të eurozonës, çka do ta thellonte efektin negativ në këtë hapësirë nga masat e rënda kundër koronavirusit, që kanë prekur të gjitha vendet anëtare. Nga thesari italian pritet të injektohen në ekonomi 200 miliard euro. Si mburoj për bankat në rast humbjesh deri në 90% të kredive për të gjitha kompanitë. Garancia mund të përfshijë 100% të humbjeve të mundshme për kredi që nuk e kalojnë 25.000 euroshin. Sipas virologëve holandez, virusi do të qarkullojë për një kohë të gjatë në planetin tonë. Covid-19 është një virus që do të qarkullojë për një kohë të gjatë në botë. Të këtij mendimi janë virologët, të cilët shohin si zgjidhje të vetme forcimin e imunitetit të popullatës në mënyrë që koronavirusi të mos shkaktojë më dëme në organizëm. Sipas virologut holandez Guido van Ham, mënyra më e mirë për imunizimin e popullatës është përmes një vaksine e cila nuk dihet se për sa kohë ka nevojë të zhvillohet. Mënyra e vetme për të çrënjosur një virus të tillë është një vaksinë shumë efektive, e cila fuqizon çdo qenie njerëzore. Kështu luftuan viruset shkaktare të lisë, por kjo ka dashur shumë vite për të zhvilluar. Një tjetër mënyrë që organizmi t'i zhvillojë vetë antitrupat ndaj koronavirusit, duke u prekur një herë nga Covid-19, në mënyrë që të fitojë imunitet, ashtu siç ndodh me disa lloje të gripit. Megjithatë, sipas virologut holandez, kjo mënyrë ende nuk është e sigurt, pasi shkencëtarët nuk e kanë vërtetuar akoma nëse njeriu mund të infektohet apo jo për së dyti nga koronavirusi. Studimet tregojnë se një pjesë e pacientëve që u shpallën të shëruar nga Covid-19 shfaqen sërish shenja infektimi pas disa kohësh, por është ende e paqartë nëse ata u infektuan për së dyti apo trupi i tyre mund të mos jetë pastruar krejtësisht nga pjesëzat përbërëse të virusit. Van Ham thot me siguri se stina e verës është periudha kur njeriu rrezikohet më pak nga Covid-19, i cili më së shumti favorizohet nga kushtet klimatike dimërore. Si është situata në Kosovë, aty kolegët tanë raportojnë se një tjetër person ka ndruar jetë si pasojë e Covid-19. 29 pacientë janë duke u trajtuar në klinikën infektive në QKUK të infektuar me Covid-19, derisa të tjerët po trajtohen në shtëpitë e tyre. 9 pacientë janë në gjendje më të rëndë shëndetësore, 2 prej tyre me ventilim mekanik. Po bojmë krejt çka është e mundun që gjendja e tyre të përmirësohet dhe presim zhvillimin e situatës në ditët e ardhshme. Deri më tash zyrtarisht janë 30 të shëruar. Sot një lajm i mirë i veçantë për klinikën tonë është se ne sot delirojmë edhe rastin 0, apo rastin e parë të spitalizuar, një pacient 77 vjeçar, i cili ka pas smundje kronike të mahershme. Ndërkohë, kryeministri në detyrë ka vazhduar vizitat në Gjakov, Pej e Klin, ku është interesuar me telashet që po përballen për luftimin e përhapjes së koronavirusit. Derisa komuna e Prishtinës ka vazhduar me fazën e dytë të pastrimit dhe dezinfektimit të rrugëve dhe lodrave në parqet e Prishtinës. Avokati i popullit ka pranuar rreth 20 ankesa nga qytetarët në lidhje me shkelje të drejtave të tyre gjatë kohës së pandemisë. Njëri prej tyre, fëmijë i cili ka 2 prindërit zyrtar policor dhe ka kërkuar që njëri të lirohet e të kujdeset për të. 617 rastet infektuar ka Maqedonia e Veriut, aty 2 persona kanë ndruar jetë 24 orë të fundit. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në klinikën infektive në Shkup ka ndëruar jetë një 73 vjeçar nga Kumanova, kurse në banesën e tij në Kavadar është gjetur një person i pajetë i moshës 44 vjeçare, tek i cili postmortem është konfirmuar prania e virusit. Siç ka njoftuar autoritetet e komunës së Kavadarit, bëhet fjalë për një punëtor ndërtimi nga Shqipëria që kishte qëndruar në këtë qytet i vetëm në banesë me qira. Siç thuhet, ai nga 31 marsi nuk ishte shkuar në punë dhe supozohet se ka vdekur para 3 ditëve. Nuk ka qenë i regjistruar si i sëmur dhe as që ka kërkuar ndihmë mjekësore, thon autoritetet shëndetësore në Kavadar. Ministria e Shëndetësisë në një njoftim shtesë ka informuar se gjatë ditës ka ndëruar jetë edhe Lehona, 27 vjeçare nga Kumanova, e infektuar me Covid-19. Siç njoftohet, ajo në klinikën për ginekologji më 30 mars ka lindur një foshnjë që kishte rezultuar negativ me koronavirus. Në klinikën infektive është transferuar më 31 mars për shkak të gjendjes
gjendjes së rënd klinike dhe frymarrjes së vështirësuar. Gjatë 24 orëve të kaluara janë regjistruar 18 raste të reja me koronavirus. Me këtë, numri i përgjithshëm i pacientëve të diagnostifikuar me COVID-19 shkon në 617. Kjo ishte situata në Maqedoninë e Veriut. Do të shohim tani në vijim se si paraqiten shifrat e personave që kanë ndruar jetë, por edhe të infektuarve në Serbi. Serbia ka aprovuar ndalesën e daljes nga shtëpit për të gjithë nga e premta e deri të hënën, përveç atyre që kanë leje. Për ta bërë një gjë të tillë, gjendja nuk ka ndryshuar shumë pasi janë shtuar edhe 4 viktima dhe 219 raste të reja. Numri të vdekurve është 65, kurse i të infektuarve është 2666 persona. Janë 112 pacient në gjendje më të rëndë dhe 1705 të hospitalizuar. Ekspertët kanë thënë se pajtohen edhe për masa më të ashpra, pasi rënja e infeksioneve nuk pritet shpejt. Tani nuk është koha që të bëjmë tolerime pasi mund të shkatërrojmë gjithçka kemi bërë. Jam duke pritur javën e 6 të infeksioneve që të shohim nëse bie apo jo. Rritja do të më befasonte, por nuk është e pamundur. Serbia ka shënuar rreth 260 punonjës shëndetësor të infektuar dhe ka shkallë vdekje 2.6%. Është menduar që ditët e ardhshme, nëse ka nevojë, qytetet vatra të virusit të kthehen në karantinë. Serbia ka testuar mbi 10.000 persona deri më tani dhe ka bler edhe 90.000 teste. Hidroseferi, TV Klan, Beograd. Kompania Eurosig Insig ka shpërndar 12.000 pako me ushqime për familje të cilat janë në nevojë dhe janë prekur nga situata e COVID-19. Në këto ditë të vështira kur Shqipëria dhe bota përballen me COVID-19, grupi Eurosig, Insig dhe Banka UBA kanë zgjedhur t'u qëndrojnë pranë familjeve në nevojë. Me mira pako me ushqime janë shpërndarë në të gjitha qytetet e vendit. Presidenti i grupit, Kadri Morina, tha se ndihmë është ofruar edhe për shoqatën kombëtare të jetimëve. Duke parë situatën e rënduar të popullit shqiptar, para 5-6 ditësh mori një vendim shumë të rëndësishëm, besoj, dhe ndofta të vetmin unikal, që t'u vijë në ndihmë të gjithë familjeve në nevojë nga Tropoja në Sarandë. Në bashkëpunim me pushtetin vendor, me të gjitha bashkitë e vendit, tashmë grupi Eurosig Insig ka shpërndar deri tani 12.000 pako ndihmë ushqimore për familjet e nevojë. Kadri Morina bëri të ditur edhe vendimin e kompanisë për t'u ofruar një muaj bonus klientëve që do të bëjnë sigurime një vjeçare. Për periudhën 13 mars deri në fundin e pandemisë, besoj që do të shkojë rreth një muaj e gjysmë, të japë bonus për një muaj të gjithë policat e sigurimit, si të motorikeve, si të sigurimit shëndetit edhe të çdo lloj sigurimi tjetër. Vetë kuptohet që kjo iniciativë është për të ardhur në ndihmë sadopak klientëve. Stafi i kompanisë vijon të jetë në dispozicion të klientëve për nevojat dhe problemet që ata kanë përgjatë 24 orëve. Gjithë administrata është në punë non-stop 24/24 në shërbimin tuaj, si në shërbimin e prejës policave, po ashtu edhe në shërbimin dhe trajtimin e damave dhe e nevojave që kanë. Edhe online, edhe fizikisht, vetë kuptohet që fizikisht me personel të reduktuar, me masa të marra si udhëzimet që ka dhënë Qeveria Shqiptare dhe Ministria e Shëndetësisë. Morina pranon se pasojat e COVID-19 po ndjehen edhe në kompanitë e sigurimeve. Sipas tij, qeveria duhet të mendojë në vazhdim se si të mbështesë edhe biznesin e madh, pasi pasojat nuk do të vonojnë të ndjehen edhe aty. Akoma s'ka ardhur faza që të preket biznesi i madh, që ta ndjej në këtë moment, se në këtë moment ishte biznesi i vogël, po mendoj që qeveria ndofta do të mendojë për një fazë të dytë për biznesin e madh, të cilit pasojat e tij ndofta do të jenë çik të mëvonshme, po do jenë shumë të mëdha. Grupi Eurosig Insig dhe UBA Bank nuk kanë lënë në harresas shqiptarët e Amerikës duke dhuruar për ta $10.000 përmes shoqatës Vatra. Do të cilin tani dhe një zhvillim të rëndësishëm që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi aty Joe Biden është një hap pranë shpalljes kandidati demokratëve amerikanë për president Shteteve të Bashkuara, rivali i tij kryesor Bernie Sanders e ka ndalur fushatën elektorale. Bernie Sanders ndërpret fushatën elektorale për kandidaturën e demokratëve për president të Shteteve të Bashkuara. Lëvizja e tij konsolidon pozitat e Joe Bidenit në krye të garës brenda demokratëve. Ai tashmë ka të gjitha gjasat që të përballet me presidentin aktual Donald Trump në zgjedhjet e 3 nëntorit. Përmes një komunikimi online me mbështetësit, Sanders tha se kishte 300 delegat më pak se ish zëvendës presidenti Biden, edhe se tashmë nuk kishte më kuptim vazhdimi i garës.
78 vjeçari, i cili synon të jepte partisë një orientim drejt të majtës, pati një epërsi të ndjeshme në garat e para në muajin dhjetor, por shanset e tij u zbehen me shpejtësi pasi humbi në Karolinën e Jugut në shkurt, ndërsa demokratët e moderuar mbështetën fushatën e Bidenit. Sanders kishte premtuar sistem shëndetësor të përballueshëm për të gjithë, shkollë të lartë publike falas, rritje taksash për të pasurit dhe shtim të pagës minimale. Teksa fitoi zemrat e të rinjve, ai dështoi të merrte mbështetjen e komunitetit afroamerikan. Aktualisht kandidatët po zhvillojnë online fushatën elektorale pas masave kundër koronavirusit që ndalojnë grumbullimet. Me njërë pas parashikimit të motit është emisioni Stop në orën 21, mos u mbisni serialin Osmani, dhe në orën 22 është emisioni Opinion, që ndroni më tej me Klan.